Mosapja e kufirit në pikën e kalimit të kapshticës është kthyer në një shqetësim për shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi. Ka prej atyre që kanë 2 vite pa takuar familjarët e tyre, ashtu siç ka dhe të tjerë që në çdo kohë kërkojnë të vinë për të kaluar pushimet në vendin e tyre. Të gjithë kërkojnë ndihmën e qeverisë shqiptare për të pasur mundësinë e lëvizjes lirshëm në një situatë të tillë, aq më tepër kur vendet e tjera të rajonit dhe të Bashkimit Evropian nga dita e sotme kanë hapur kufirin. Ju jetoni në? Në Selanik. Po vini për Shqipëri për pushime? Po, pushime. Po, a keni frikën se nga do të ktheheni për të hyrë përsëri? E nëse po nga, cila do të jetë rruga juaj? Po kishim frikën, morëm telefon, na thanë që nuk e dim kur do hapet, vetëm për të vajtur për në Shqipëri, për të ardhur mbrapsht në Greqi, vetëm nga Kakavia ose nga Maqedonia. Atëherë, të lutem, a duan shqiptarët të vinë të kalojnë pushimet? Duan, kanë dhe punë, jo vetëm për pushime, kanë dhe punë të tyre. Duan të vinë, të shikojnë njerëzit e tyre, të afërmit e tyre. Ju jetoni e punoni në Greqi? Po. Prej sa kohësh? Pra 25 vitesh. A vini shpesh gjatë tyre 2 viteve, a keni ardhur në Shqipëri? Gjatë tyre 2 viteve jo. Nuk keni ardhur fare? Vjet nuk erdhëm. Për shkak të? Për shkak se ishin mbyllura. Po tani, a nuk ju duhet i sakrificë që po vinin për të kaluar pushimet në Shqipëri? Na duhet, po duam edhe të vim. Kemi dhe njerëz të. Fakti që kufiri do të jetë i pra kapshtica e mbyllur në kthim, a ju shqetëson? Na thanë që do hapet. Do hapet. Trekorik. Qeveria shqiptare, sipas jush, duhet bëjë më shumë për emigrantët që jetojnë e punojnë në Greqi? Po duhet bëjë shumë, po s'po bën asgjë. A ju shqetëson ky fakt? Pavarësisht. Natyrisht. Ju doni të pushoni në Shqipëri apo në Greqi? Pushime duan të bëjmë në Shqipëri. Po çfarë pengon për të bërë pushimet? Ja këto, që jo njerë mbyllet dogana, jo njerë s'nalen, jo njerë s'kemi lej. Gjatë ditëve të fundit, vihet re një rritje shtetasve shqiptarë që hyn nga Greqia në drejtim të vendit tonë. Burime zyrtare bëjnë me dije se në 4 ditët e fundit kanë hyrë më shumë se 2000 shtetas, pjesa më e madhe e të cilëve janë shqiptarë. Të njëjtat burime thanë se kanë rënë ndjeshëm numri shtetasve shqiptarë që shkojnë për punë sezonale në vendin fqinjë.